Përshëndetje, pëndishti faqe 4, unë jam Jeta Kashemi. Në këtë transmetim ne do t'informohemi mbi zhvillimet kryesore në rang ndërkombëtar. Të ditë pas grabitjes më tronditëse në botë arrestohen 2 prej autorëve të dyshuar. Gjurma dënëje të zbuluara për rreth Muzeut të Luvrit në Paris kanë çuar në prangosjen e 2 personave në të 30-at e tyre, roli i të cilëve në grabitje ende nuk është zbuluar. Njëri prej tyre ka vetëm shtetësi franceze, ndërsa tjetri shtetësi të dyfisht algjeriane, shtet ku kishte planifikuar të arratisej pas grabitjes së mbi 88 milion eurove bizhuteri historike mbretërore. Një gjurmë dënëje ishte detaj që çoi në arrestimin e një prej autorëve të grabitjes në Louvre. Mediat franceze thonë se një nga të dyshuarit u identifikua fal një gabimi të vogël, por fatal, gjurmë në vendngjarje. Pasi grabitja e shekullit përfundoi, policia mjekoligjore ka kërkuar në zonë për çdo të dhënë të mundshme. Prokuroria e Parisit, Laure Becquiu, kishte paralajmëruar se më shumë se 150 mostra dënëje, gjurmë, gishtash dhe gjurmë të tjera ishin mbledhur nga vendi i ngjarjes. Edhe pse ja dolën të kryenin grabitjen për vetëm 7 minuta, duke vënë në pikpyetje gjithë sistemin e sigurisë, autorët bën gabime. Gjurmët e ADN-s u gjetën në disa sende që ata kishin lënë pas, siç ishte edhe një mask, radio dore, një jelek i verdh dhe 2 rrota prerëse metali. Në këto raste, pas mbledhjes së mostrave të ADN-s, ato analizohen dhe përpunohen në një laborator dhe kështu ekspertët sigurojnë profilin gjenetik të një individi. 2 të arrestuarit janë rreth moshës 30 vjeç, nuk dihet ende roli i tyre i saktë në grabitje, por ata konsiderohen të dyshuarit kryesor. Sipas Le Monde, personi që do të arratisej ka shtetësi franceze dhe algjeriane, vendi ku ishte përgatitur të largohej, ndërsa i arrestuari tjetër është vetëm shtetas francez. Edhe pse ishte duke i ndjekur, policia nuk kishte në plan të arrestonte për momentin, me qëllimin për të zbuluar ku ndodhen bizhuteritë që ata grabitën. Megjithatë, operacioni u përshpejtua kur ata kuptuan se njëri prej të dyve kishte ndërmend të arratisej. Kështu, xhevahiret me vlerë 88 milion euro janë ende në kërkim pas një jave pas grabitjes. Një pjesë tjetër e bizhuterive me vlerë janë zhvendosur tashmë në bankën e Francës, për kushte më të mira sigurie se ato që janë në Muzeun e Luvrit. Është vjedhja më shokuese e kohëve moderne dhe njëkohësisht më e diskutuara, e cila përpasoj është kthyer dhe në momente memesh të shpërndara në rrjetet sociale. Detajet janë të shumta. 4 hajdut pritet tani të zbulohet nëse do të dalë identiteti i tyre. Arrestimi të 4-ve në 7 minuta, ata patën mundësinë që nëpërmjet shkallëve lëvizëse ascensor të shkonin pikërisht në godinën e galerisë Apollo, aty të thyenin edhe derën e xhamit, të thyenin xhama dhe më pas të vjedhnin bizhuteri historike mbretërore 88 milion euro dhe përpasoj të ktheheshin dhe në fenomenin e rrjeteve sociale. Janë kritikuar, janë përgëzuar dhe të gjitha së bashku do t'i shohim pikërisht në faqja 4. Për dalë fillimisht në një nga imazhet më virale të rrjeteve sociale, i shkrepur nga një fotoreporter i The Associated Press, i skenës së krimit vendngjarjes, aty ku policia ishte vendosur më njëherë kur raportua se për 7 minuta u vodhën mbi 9 bizhuteri të ndryshme. Aty kalon një francez të quajmë, një parizien i cili duke se është veshur si një detektiv. Fillimisht u raportua se ky i fundit ishte detektivi në vendin e ngjarjes, mirë po vetë fotoreporteri i Associated Press deklaroi se papritur dikush i veshur në këtë formë kalon pranë policisë dhe ai e shkrepi foton pa e ditur në fakt se do të kthehej në sensacion në rrjetet sociale. E në fakt autoritetet në Paris kanë zgjedhur që njëkohësisht të vijojnë me këtë, le të themi, narrativ të vendosur nga përdorues të rrjeteve sociale, duke deklaruar se detektivin ton do ta mbajë mister pavarësisht se është bërë viral online. Duhet thënë se nuk është ai, është thjesht një francez i cili kaloi papritur e veshur me atë kapelen e tij tipike që të kujton pikërisht edhe detektivin në filmat Pink Panther apo edhe në filma të tjerë të njohur me të njëjtën temë. Mirë po, grabitja vërtet e jashtëzakonshme, por njëkohësisht edhe pa dëgjuar më parë, ka shkuar deri në veshin e personave të lidhur me Hollywoodin. Janë shkuar artikuj të shumtë në media ndërkombëtare, e do flasim për George Clooney, i cili ishte në premierën e filmit të fundit, ku do doja të rikujtoja se ka marrë pjesë në sagën e filmave Ocean, pikërisht si një hajdut i njohur ndërkombëtarisht George Clooney, edhe flet për edhe heist, për grabitjen më shokuese në botë. Pyetur nga gazetarët në tapetin e kuqit premierës së filmit, George Clooney deklaron se jam krenar për grabitësit si një grabitës vetë me histori, dua të them se kanë bërë një punë mjaft të mirë, kanë dalë bandë dhe ndër të tjera patjetër me humor e thot këto fjalë, por shton se ndoshta
filmat e radhës Ocean mund të frymëzohen edhe nga grabitja e muzeut të Louvrit. Do të në fakt flisja edhe për fjalën e një nga gazetarët e The Atlantic, Katie Weaver, e cila deklaron se sa emocionuese është, pasi dëgjon lajmin të vjesh në vendin e hajdutëve dhe të imagjinosh sikur ikën me diamantet pa u ndërshkuar. Sa bukur të lexosh për një grabitje në vend të një masakre. E në fakt, duhet thënë se është vërtet shokuese dhe e rëndë, janë artefakte historike të cilat kanë edhe një vlerë të jashtëzakonshme, 88 milion euro, por në fakt historia që ato përmbajnë është e paçmuar, e patjetër është një akt i cili është kriminal dhe i dënueshëm dhe në fakt, sipas ministrit të kulturës, ka shkaktuar një poshtërim të jashtëzakonshëm për Francën, ku do doja të rikujtoja se dhe drejtoresha e Muzeut Louvrit ka dhënë dorëheqjen duke deklaruar se ishte e pashmangshme si pasojë e mungesës së sigurisë të fortë të ashpër brenda dhe muzeut, por përdoruesit e rrjeteve sociale nuk mendojnë kështu. Në fakt ata kanë përdorur dhe inteligjencën artificiale për të krijuar skenën e imagjinuar të 7 minutave të famshme se si ja kanë dalë edhe 4 hajdutë duke përdorur dhe gjeneruesin Sora. Hold it steady. Got it. We're clear. Quick. Necklace first. We're out. Kjo video e cila është krijuar si të imagjinojë një skenë filmi dhe në fakt e gjithë historia duket vërtet sikur të jetë prodhuar nga një skenarist për filmin më të fundit të Hollywoodit, por nuk është mangur edhe nga kompanitë të njohura të produkteve të cilat kanë zgjedhur që të bëjnë marketing nëpërmjet një nga ngjarjeve më të komentuara në botën virtuale, si për shembull kompania teknologjike gjermane Boker, e cila ka ndërtuar edhe ashensorin, shkallët e ashensorit, të cilët kanë gjitur pikërisht edhe 4 hajdutët në katin e dytë aty ku qëndronte edhe dritare për xhami edhe ku ishin të vendosur edhe dhoma bashkë me bijuterit, të cilët deklarojnë në fakt se nëse jeni me nxitim, Boker Agilo mbar deri në 400 kg thesare me 42 metra në minutë dhe është aq i qetë sa një pëshpëritje askush nuk do t'ju shohi nëse jeni me nxitim, patjetër duke bërë dhe humor me sloganin e tyre rruga ime drejt majës, që tashmë ka fituar edhe një kuptim të ri. Por dhe kompania e njohur e mobiljeve IKEA në Zvicër specifikisht ka postuar këtë imazh të një kutije prej xhami, ku deklaron që nuk do t'i mbrojë as kjo kuti bijuterit tuaja mbretërore, por do t'i jap vëmendjen e duhur. Duke hedhur pikërisht edhe humor mbi xhamat të cilat u thyen nga 4 hajdutët, vitrinat ku qëndronin edhe bijuterit, por edhe influencueset botës virtuale, duke qenë se jemi në kuadër të Halloweenit, kanë bërë humor me kostumet mundshme për këtë Halloween 2025. Mund të visheni si një hajdut me një maskë në kokë dhe një golf të zi, dhe njëkohësisht të vendosni bijuterit tuaja më shkëlqyese dhe më me ngjyra që ngjasojnë pikërisht me gjerdanët dhe kurorat e mbretëreshave, pikërisht ato që dhe u vodhën nga 4 hajdutët për gjatë grabitjes së tyre në Muzeun e Louvrit në Galerinë Apollo. Dhe për ta përfunduar, do të shohim një video AI gjeneruar nga një software i fundit, ku duken disa nga veprat kryesore të shfaqura në Muzeun e Louvrit, të cilat kanë zgjedhur që të vetë mbrohen, sepse siguria duket se nuk është në anën e tyre.